Moj zemër, më dëgjo pak se ti mërzi të shkosh në ma heq trunin. Tash 8 marsi nuk është festë, është ditë ndërgjegjësimi dhe reflektimi më shumë se sa festë. Është dita ndërkombëtare e gruas, e cila ka lindur nga lufta për të drejtat e grave. Tash çka ke që mërzitet? Të barazi gjinore. Por edhe shumë mirë, por mbi të gjitha ne vetë kemi fituar një pjesë të madhe të drejtave, jemi të lira dhe mund të punojmë, dhe kemi të drejtat tona. Po, bravo. Dhe festojmë sot. Unë dua lule. Po ça lule, unë lule sjell për ditë vetëm për 8 mars, nuk sjell lule se është e pa kuptim. A solla për Shën Valentin. Për Shën Valentin, solla lule. Lule të sonazën. Lule të sonazën. Po ku ti gjej lule të tash më? Moj zemër, më dëgjo pak se ti mërzi të shkosh në ma heq trunin. Tash 8 marsi nuk është festë, është ditë ndërgjegjësimi dhe reflektimi më shumë se sa festë. Është dita ndërkombëtare e gruas, e cila ka lindur nga lufta për të drejtat e grave. Tash çka ke që mërzitet? Të barazi gjinore. Por edhe shumë mirë, por mbi të gjitha ne vetë kemi fituar një pjesë të madhe të drejtave, jemi të lira dhe mund të punojmë, dhe kemi të drejtat tona. Po, bravo. Dhe festojmë sot. Unë dua lule. Po ça lule, unë lule sjell për ditë vetëm për 8 mars, nuk sjell lule se është e pa kuptim. A solla për Shën Valentin. Për Shën Valentin, solla lule. Lule të sonazën. Lule të sonazën. Po ku ti gjej lule të tash më?